Oei, oei, oei. Drita, drita, drita. Ka qënë tash vite, vite, një nga kërkesat bazë të popullit. Uj pishëm, i cili edhe në të shkuarën, për para rënjës regjimin komunist, nuk ishte i kudo ndodhur për hir të vërtetës 24 orë, ishte faktikisht malli që u bë vërtet një mall shumë i kërkuar ndaj të gjitha qeverive. Dhe premtimi më i përsëritur i të gjitha forcave politike qysh në fushatat më të para ka qenë 24 orë ujë, 24 orë ujë, 24 orë ujë. E kemi premtuar dhe ne, dhe ka vetëm një ndryshim mes nesh dhe të tjerëve. Është njëjti ndryshim si kudo, në çdo drejtim, për çdo gjë, gjithmonë. Ne themi atë që do të bëjmë dhe punojmë fort, pa pushim, për të bërë atë që themi. Po keni 7 vjet, 8 vjet, dhe prap ka plot familje, komunitete, zona ku uji nuk vjen 24 orë, pse se keni bërë, mund të thotë sot shumë kush. E pra, sepse nga e thëna në të bërë, është mes një deti tërë. Dhe deti mes të thënës uji 24 orë, dhe të bërës realitet të ujit pishëm 24 orë në çdo rubinet, besoni ka qërë një nga detet më të mëdhej, do shta më i madhi dhe më i dalgëzuari që ne kemi pasur për pare nesh kur morëm të tyrëm. Edhe më i madhë, edhe më i dalgëzuar se a i deti tërbuar që na ndante mes të shkuarës dhe të ardhmes në sektorin energjisë, ku e mbani mund gjithë. E mbani mund gjithë se qëfar rumpallë dhe qëfar vjedhje e këtyre në sistemi ishte dit natë prej shuaj se qërek shekuj. Për ujin, gjetëm 23 strategji kombëtare dhe 78 dokumenta strategjik. 23 strategji kombëtare për 23 vjetë nga 90-a deri në 2013-ën, financuar nga lloj-lloj entesh dhe donatorësh, miliona e miliona euro, që ishi një tregus shumë kuptim plot i një fakti drithrus. Uji pishëm, çdo burim dhe rrje dhe uji në Shqipëri ishin në mëshirë të fatit. Sistemi i furnizimit me ujë të pishëm, një sistem totalisht i korruptuar politikisht, me ndërmarrje ushqyesi të falimentuar financiarisht, të kthyera në fole punësimi për partitë që i lindin vendin njëra tjetrës, qoftë në nivelin qendror, qoftë në nivelin vendor, dhe i gjithë sistemi i furnizimit ishte realisht në kolaps. E thash në fillim që furnizimi me ujë të pishëm 24 orë nuk është se ishte një problem i zgjidhur për të gjithë territorin dhe për të gjitha pjesët e Shqipërisë edhe më parë. Mua më kujtohet që kur shkonim me pushime në shpinë gjyshes në Vlorë, duhet shkonim ta mbushnim ujin e pishëm diku të një qezëm e përbashkët në rrugicën e lagjes në Skel. E ndërkohë që ai sistem nuk ishte në gjendje t'i furnizonte të gjithë 24 orë me ujë kudo, Shqipëria u përball me një bombë demografike nga spostimi biblik i masave të njerëzve që përfituan me plot drejt nga liria e lëvizjes dhe
που γκρουμπουλούαν në qendrat e mëdha urbane. Duke faktikisht rritur në mënyrë marrëmendëse nevojën për ujë të pishëm. Ujë të pishëm në një sistem i vjetër dhe i ndërtuar për një numër shumë më të vogël konsumatorësh, për më tepër në një kohë kur biznesi privat nuk ekzistonte. Kjo solli një efekt dëmtor paralel me efektin dëmtor të verbrisë, drishkurtësisë, paaftësisë qeverisë. Efektin e sulmit mbi sistem, mbi infrastrukturën e ujit të pishëm për qindra mijëra lidhje të palishme. Ne e nisëm me konceptimin e një tjetër arkitekture të administrimit sistemit, me krijimin e një agjencie kombëtare, e cila faktikisht koordinon nga lart investimet dhe menaxhimin në sistemin e furnizimit me ujë dhe njëkohësisht edhe të administrimit të mbetjeve, me një plan strategjik investimesh dhe me një financim masiv të projekteve që nisën të hartohen njëri pas tjetrit, natyrisht në bashkëpunim edhe me qeverisjen vendore. Qeveria jonë ka miratuar vetëm gjatë mandatit të dytë 320 projekte në Këshillin Teknik të Agjencisë Kombëtare dhe vetëm në dy vitet e fundit janë hapur në rang vendi mbi 200 kantiere për veprat e ujësjellës kanalizimeve që do të garantojnë 24 ujë brenda këtij viti në territore, komunitete, qendra urbane që e kanë pasur këtë një vuajtje dhe lëngat prej shumë dekadash. Ama mandati i tretë qeverisës do të garantoj në disa faza furnizimin me ujë 24 orë në Tiranë, ku është edhe problemi më i madh pasi ka ndodhur edhe përqendrimi më i madh si rezultati një lëvizje masive të popullsisë në vite, që ka sjellë nevojën masive për investime në sistemin e furnizimit me ujë. Dhe këtu kur them Tiranë, 24 ujë brenda mandatit tretë, përfshi Kamzën dhe Vorën. Por gjitha gjë do të ndodhë me Vlorën, me Shkodrën, me Durrësin, ku s'ka pasur ujë 24 orë kur, as atëherë më parë dhe as më pas, dhe ku sot ka një përmirësim të ndjeshëm të furnizimit me ujë sidoqoftë. Përfshin Elbasanin, përfshin Kuksin dhe krejt vijën turistike të Shqipërisë nga Velipoja në Sarandë. Me rritjen e buxhetit për ujë në mandatin e tretë me 40% fal jo vetëm buxhetit shtetit, po edhe mbështetjes që kemi siguruar për këtë sektor jetik nga qeveria gjermane, ajo franceze dhe ajo zviserane, ne do të garantojmë më në fund 100% ujë të pishëm 24 orë në zonat urbane të 61 bashkive të vendit dhe ujë i pishëm nuk do të jetë më temë fushatash elektorale dhe përballjesh politike në fushat. Pak shifra ndër shumë që mund sillja dhe besoj që më pas do të më ndihmojnë qoftë për ujin, qoftë për energjinë, tre menaxher, cilët janë realisht persona që kanë luajtur një rol të rëndësishëm në kalimin në nivel tjetër të këtyre sektorëve, lidhur me furnizimin me ujë në këtë rast shifrat janë
Në vitin 2013, në rang territori, ne kishim 12 orë ujë në ditë, si mesatar. Në dhjetor të këti viti, si mesatare në rang territori, do të kemi 18 orë ujë në ditë. Dhe në mbyllje të mandatit të tretë, 24 orë ujë në ditë. Që do të thotë se nga njëra anë kemi rritur si asnjëherë më parë në hargun kohor krahasimisht furnizimin me ujë në rang territori, duke pasur pjesë në territor që kanë 24 orë ujë sot që flasim, që do të kenë 24 orë ujë në fund të vitit në përfundim të punës së këtyre kantiereve që janë ende të hapura. Dhe njëkohësisht nga ana tjetër ne kemi hyrë një proces transformimi në disiplinimin e marrëdhënieve mes konsumatorit dhe këtij malli i etik, por mall si do qoftë, njësoj si dhe energjia. Duke mbuluar me matësa në nivel kombëtar, praktikisht 81% të popullatës në vitin 2020 dhe në fund të vitit që jemi 95.6%. Që do thot thuaj se dy fishi i popullatës që kishte një matës ujë në vitin 2013. Më tej akoma, për të skalitur pak shifrat kryesore. E dini sa ishte furnizimi me ujë mesatar në zonat urbane, në vitin 2013, 11 orë. Brënda këti viti, shkon në 21 orë e gjysmë. Dhe rritja është thuajse 100%. Sfida e ujit është një sfidë që po fitohet. Dhe kur them po fitohet, kam parasysh se është një sfidë krejtë e ngjashme me gjitha sfidat e tjera që po fitohen. Po fitohen. Që do të thotë, na duhet ende punë akoma. Për të fituar sfidën e rindërtimit, për të fituar sfidën me pandeminë, për të fituar të gjitha sfidat për cilat kemi punët në kantier, në të gjithë sektorët, dhe për dalë në një nivel tjetër. Dhe në ndërkohë duke u kthyer tek ujë dhe energjia, niveli i humbjeve në sektorin e ujit ishte katastrofik. Po katastrofik ishte edhe ai në sektorin e energjisë, që shkonte deri në 50%. Dhe këtu, rolin kryesor e luanin vjedhjet dhe mos pagesat. Ndërkohë që sot kemi arritur në një nivel që është 21%, që ka të bëjë me ato që quhen humbje teknike, të cilat po rikuperohen hap pas hapi me investimet e reja që i keni parë dhe për cilat do të flasë një nga pjesëmarrësit në këtë seancë të sotme të tregimit të planit tonë të veprimit 2021-2025, ku sido qoftë na vlen, pa tjetër që ta rifreskojmë pak kujtesën, jo për të thënë, apo për të kërkuar të mendoni se shiko që mrekullira kemi bërë në asnjë mënyrë, po thjesht për ta vendosur pozicionin ku jemi sot në një perspektivë në raport me djeshmen dhe në raport me nesërmen. E pra, ne do të qojmë në mandatet e tretë nivelin e humbjeve teknike në atë 10% e gjithë pranuar botërisht si një normalitet në sistemin e shpërndarjes së energjisë elektrike. E pa mendushme, vetëm 7 vite më parë, kur nisi një nga reformat
më të rëndësishme shtetë bërse në vëndin tonë. Po arktimet. Arktimet ishin po ashtu një grope madhe. Sot, ne kemi dy fishin e arktimeve, sepse sot ne kemi të përfshirë të gjithë qytetarët në një proces transformimi që nuk do të kishte ndodhur dhe nuk mund të ndodhë në vijim pa ata, pa qytetarët. Pa qytetarët që u bën bashkë me ne për ta çuar Shqipërinë në një nivel tjetër, duke e ndarë mendjen të gjithë bashku se nuk mundet dot të vazhdonim të jetonim duke ja hedhur njëri tjetrit dhe faktikisht duke i hapur vetes një grop të madhe ku rrezikonim të shkonim në një kolaps total energjetik me 1.2 miliard borxhe të trashëguara nga vjedhjet dhe nga mospagesat. Kemi bërë investime në sektorin e energjisë që nuk janë bërë kurrë ndonjëherë. Investime të cilat mos harroni janë bërë në një realitet ku 80% e rrjetit shpërndarjes e gjetëm në moshën mbi 40 vjeç. Ku në rrjetin shpërndarjes kemi gjetur deri edhe relike që ishin akoma në punë, të vitit 1936, të vitit 1948, të vitit 1952, një tmerr. Dhe sot e gjithë ditën me drejt shumë kush qahet pse kur fryr një erë e fort ikën energjia, a pse kur bie një borë ikën energjia, për te faktit që erët e forta dhe bora shumë intensive mund të bëjnë prerjet e energjisë edhe në mes të Amerikës, që kemi parë ndodhë, por nuk është kjo. Është fakti që duhet vazhdojmë investimet në rrjetin e shpërndarjes, ku kemi investuar afro gjysmë miliardi dollar, dhe ku kemi ndërtuar një seri të tërë veprash, cilat me siguri, me detaje, disa prej tyre, se janë të pa numërushme, do t'i paraqes menaxheri i kompanisë. Janë prej dhe madhore, të jetësuar në Tiranë, në Durrës, në Shkodër, në Fierë, në Vlorë, dhe zonat bregdetare, deri dhe në zonat e therë rurale, unë, si kryetari opozitës, pata vizituar Valë Martaneshit, ku s'kishte drita prej 17 vjetësh. 17 vjetësh. Edhe aty ka drita. Aktualisht, për vitin ku jemi, pavarësisht goditjeve të marra nga tërmeti dhe nga pandemia që nga kanë detyruar të rishikojmë shumë çka në planet e bëra në kushte normale, për kushte normale, vazhdojnë investimet. Investime të rëndësishme. Dhe prioritetet kryesore për mandatin e tretë janë e para të rrisim sigurinë e furnizimit për të gjithë. Përmes fuqizimit pikërisht kapaciteteve të shpërndarjes së energjisë elektrike. E dyta të ndërtojmë dhe transformojmë në stacionet e tjera në rang vendi nga Shkodra në zonën e Bregdetit jon, nga Velipoja në Pogradec, nga Lezhë në Fushkruj, në Valia se në Kamës, sa për të numëruar disa që janë kyçe. Të vijojmë të ndërtojmë një rjetë të ri 20 kV me një seri kabinash të tjera të cilat do të garantojnë në kompleks me masat e tjera një siguri të re energjetike dhe një cilësi krejt të re të shërbimit. Më tutje të fuqizojmë aspektin teknologjik smart, digital, në monitorim dhe në operim përmes një sistemi që tani më është instaluar në Shqipëri dhe që tani më e ka atë bazë nevojshme për të ushtrirë dhe për të zhvilluar, duke telekomanduar në distancë të gjitha kabinat dhe duke filluar
pjesë-pjesë nga Shkodra në zona tjera, pasi është ndërtuar zemra këtu në pelgun Tiran-Durrës dhe kështu duke pasur në kontrol një sistem të tërë përmes sinjalizimeve në çast të defekteve, përmes uljes së kohës ende më shumë triparimeve, përmes monitorimit online të ngarkesës. Një fakt që ka rëndësi të thuhet, kur ne morëm detyrën, Shqipëria ishte në vendin e 154 në botë, në klasifikimin e Doing Business nga Banka Botërore, për kohën e lidhjes së energjisë elektrike për një subjekt, 154 në botë. Sot, ne kemi kapërcyer më shumë se 100 vende dhe jemi në 2020-ën, në klasifikimin e fundit, në vendin e 44 në botë. Mos harroni se deri në vitin 2016, ju ishit në ankthin e faturave afrofe, një mënyrë faturimi perverse, e cila faktikisht ishte një formë mbledhje e parash, jo duke bërë që secilit paguaj të gjithakon, po thjesht duke futur duart në të gjitha xhepat e mundshëm për të siguruar mbijetesën në pasigurinë vazhdueshme të vetë sistemit që rrezikonte të binte pikërisht në atë grop borxhesh të hapura nga vjedhjet dhe nga mospagesat. Afrofeja u zhduk. Ashtu si kundër, u zhdukën shumë të këqija të atij sistemi që ishte i tërë një afrofe qeverisje, të atyre që sot pretendojnë të rikthehen. Dhe të rikthehen duke propozuar gjëra që mezi i hoqëm nga sistemi. Mezi i hoqëm nga sistemi. I kanë program. I kanë program. Ne kemi sot një sistem i cili është aq afër dhe aq transparent dhe i kontrollueshëm për qytetarin, konsumatorin, klientin e OSHE-s, sa që duket e pamendueshme që ajo që kemi jetuar nuk ka qenë 70 vjet më parë, por ka qenë vetëm deri 7 vite më parë. Dua t'ju lë radhën të tjerëve, duke thjesht ju kthyer edhe një herë mbrapa. Radhat e pafundme, stresuese, raskapitëse, me klithma, me sherrë, me shtyrje, ndonjë sharje që nuk mungon dhe asë njëherë majtas djathas, për të paguar energjinë elektrike, në shi, në të ftohtë, në ndjellin e nxehtë, ndërkohë që sot pagesa e energjisë elektrike bëhet me komoditetin më të madh, jo vetëm në sportele që nuk kanë asgjë të ndryshme nga sportelet në Francë, nga sportelet në Gjermani, nga sportelet në gjithë Europën, por edhe nëpërmjet telefonit. Nëpërmjet telefonit ku secili mund të kontrollojë ecurinë jo vetëm të konsumit vet, as vetëm të faturës dhe të pagesës, por mund të kontrollojë dhe ecurinë e çdo ankese. Dhe numri i ankesave që ishte një llahtar që derdhej rrugëve sepse askush nuk hapte telefonin të dëgjonte një ankesë, e pastaj kur ne vum sistemin e leximit të ankesave ishte maramëndës, sot ka rënë në 0.3% të gjithë numrit të faturimeve. E pra, kjo është një arsye më shumë që gjithse kush kur mendon se çfarë do të bëjë 25 prill, pa i hequr asnjë presje dhe pa u përpjekur që realisht pa u përpjekur që të jetë një presje ankesave pakënaqësive, sekëllive, zhgënjimeve etj. Të ndaj mendjen shumë qartë. Ka kohë të kthehemi mbrapa? Ka hesap Shqipëria të kthehet mbrapa? Apo është koha për të vazhduar pa pushim, për ta bërë Shqipërinë të ardhmen tonë? Natyrisht që është koha për të vazhduar pa pushim për ta bërë Shqipërinë të ardhmen tonë. Unë nuk jam i përsosur, larg prej kësaj,
unë nuk jam pagabime pa diskutim. Të metat disa mi jini, të tjera nuk mi jini, por i kam, si që kam gjithë, ama një gjë është e sigurt. Unë jam këtu për të luftuar për secilin për jush dhe për të luftuar për gjithë ne bashkë, sepse unë dua që Shqipëria të jetë ardhmja e djalit tim vogël. Unë dua që Shqipëria të jetë ardhmja e fëmijëve tuaj më të vegjël. Unë dua që Shqipëria të jetë ardhmja jonë e përbashkët dhe Shqipëria të jetë shtëpia ku çdo fëmijë i kësaj republike të ndjehet krenar dhe të mos doj të largohet prej saj, apo kur të largohet për të bërë një eksperiencë tjetër, të ketë padurimin për të kthyer prapë në shtëpinë e vet. Shumë faleminderit dhe po ftoj këtu Ardian Çelën, menaxherin e OSHE-s, Benet Becin, menaxherin e Keshit, dhe Arçi Blakon, drejtorin e agjencisë kombëtare të ujësjellës harizimeve dhe përpunimit të mbetjeve, për të sjellë më shumë për ju lidhur me ku jemi dhe ku duhet të shkojmë, po pa harruar nga ku jemi nisur. Sistemi i shpërndarjes energjisë elektrike ka pasur një transformim të thellë gjatë këtyre 8 viteve të qeverisë Partisë Socialiste dhe është kthyer në një sistem modern dhe vazhdon të modernizohet dita ditës, ku sot arrin të qëndrojë në këmb dhe të kontribuojë në zhvillimin e përgjithshëm ekonomik të vendit. Gjithë ky transformim është mundësuar fal mbështetjes së qeverisë për rifillimin dhe mbështetjen që i dha reformës në sektorin energjetik dhe mbështetjes mbarë qytetare që kishte për fillimin e kësaj reforme. Para nisjes së reformës energjetikës, në 100 lek që hidhesh energji elektrike në rrjet, pagohesh më pak si gjysma. Mentaliteti i krijuar prej vitesh për trajtuar energjinë elektrike si një mall pazop, thelloi gropën financiare të operatorit shpërndarjes energjisë elektrike. 150 milion dollar humbisnin çdo vit kompania nga vjedhjet dhe mospagesa e energjisë elektrike. Degradimi arriti pikën sa shoqëria nuk kishte mundësi financiare të shlynte faturat e energjisë që blente në tregun e brendshëm apo importonte në tregun e jashtëm. Dhe kjo sillte riskun që ne të kalonim në një blackout total. Mungesa e energjisë elektrike dhe defektet ishin aq të shpeshta se në qytete ku mungonte me orë të tëra apo në zonat rurale dhe në fshatra mungonte edhe me ditë energji elektrike. Kjo, sepse për shkak se kompania nuk kishte instrumentat financiar të nevojshëm, nuk mund të investonte në rrjet, nuk mund të garantonte as bazën materiale minimale për remonte apo për riparimin e këtyre defekteve. Sot, në fund, kjo situatë duket e largët dhe ka është transformuar. Është transformuar dhe nuk ekziston më, fal asaj reforme që nisi dhe mbështeti qeveria shqiptare, por edhe fal ndërgjegjësimit dhe mbështetjes që i dhanë të gjithë qytetarët, të cilët e kuptuan që shëndoshja e kompanisë OSHE-s është në të mirë të tyre. Ashtu si thotë dhe slogani që ne zgjollëm 7 vite para kur nisëm këtë reform, OSHE, fuqia jone për bashkët. Në qoftë se do të bëjmë një krahasim të numrave në të këto 8 vite, të 8 vite më parë dhe sot, nuk ka të krahasuar. Niveli i humbjeve në vitin 2013 ishte në nivelin 45-50%. Viti 2020 shënoi nivelin 21.4%. Për sa i përket nivelit arktimeve nuk mund bëhen krahasime fare. Sot kompania arkton 300 milion dollar më shumë se sa para 8 vitesh. Shpenzon gjysmën e asaj që shpenzonte më parë për mbulimin e humbjeve në rrjet. Në qoftë se në vitin 2013 niveli i arktimit ishte 35 miliard lek të reja arktime në vit. Në vitin 2020, me gjithë efektin e tërmetit dhe të pandemisë, kompania arktoi 64.7 miliard lek. Një vit më parë arktoi 67 miliard lek të reja. Kjo rritje e të ardhurave dhe arktimeve të kompanisë krijoi mundësinë që kompania të shëndoshësh dhe të hullte syrin drejt investimeve në infrastrukturë dhe drejt
përmirësimit të shërbimeve ndaj qytetarëve. Hapi i parë që bëm në muajt e parë sapo filloi kjo reform ishte krijimi i sa më shumë pikave për të ofruar shërbime qytetarëve, për të shpëtuar nga ato rradhë të gjata dhe humbje kohe që kishin nëpër sportelet e kompanisë. Nëse në vitin 2013 numëroshim vetëm 49 sportele dhe zyra shërbimi në gjendjen më të mjerueshme, sot ne kemi 98 sportele në gjithë vendin, të pajisura me pajisjet më moderne ku qytetarëve i ofrohet një shërbim modern dhe i kulturuar. Po përveç kësaj, kemi shtuar dhe 2000 sportele alternativ, të cilët i mundësojnë qytetarëve dhe në zonat më thella, rurale apo të thella malore, të i ofrohet mundësia e pagesës apo e gjithë shërbimeve të tjera. Vetëm nëpërmjet kësaj, ne kemi arritur të shkurtojmë ato rradhat e gjata. Nëse në vitin 2013 në një sportel i shërbente 1800 abonentëve në muaj, sot në një sportel shërben vetëm 600 abonent në muaj. Pra i kemi shpëtuar nga humbja e kohës dhe sorollatjet e tepërta. Kompania investoi edhe në sistemin e faturimit, përmirësimin e sistemit faturimit. Mjafton me një klik në një kompjuter apo në një telefon smart, çdo abonent mund të marrë informacion për faturën, mund të bëj pagesën e faturës online, mund të bëj një aplikim, mund të bëj një ankimim dhe mund të ndjekë të gjithë procesin që ndjek ajo aplikim që ka kaluar, për në çfarë stadi është, cili punonjës e ndjek, afatet që ka për të ndjekur, dokumentacioni që duhet dhe nëse ka ndonjë vënesë të pajustifikuar, ai ka informacione se cili punonjës është që po e vënon në mënyrë të pajustifikuar. Pra, i kemi ofruar një transparencë në 360 gradë shërbimeve ndaj qytetarit. Por një nga shërbimet më thelbësore dhe më të rëndësishme, unë mendoj që është ajo që ndodhi në korrik të vitit 2016. Me një korrik të vitit 2016, kompania fshiu përfundimisht mënyrën e faturimit afërfe, që ishte një mënyrë e faturimit më të padrejtë që i bëhet qytetarëve. Sot, të gjithë abonentët, të 1.2 milion abonent që ka kompania, në gjithë vendin janë pajisura me maca dhe gjithë secili paguan për atë që konsumon. Jo siç ishte më parë, ku paguashin në mënyrë më të padrejtë. Përmirësimi i cilësisë së faturimit duket edhe në një shifër tjetër që është rënja e numrit të ankesave për keq faturim. Në qoftë se para 8 vitesh shifra ishte në nivelet 80.000, 90.000 ankesa për keq faturim, në vitin 2020 ne kemi regjistruar vetëm 40.000. Për ne konsiderohet përsëri e lartë kjo shifër, sepse qëllimi dhe objektivi ynë është të shkojmë në zero. Por po të kemi parasysh që ne emetojmë 14 milion fatura në vit, kjo zënë vetëm 0,3% në raportin total të faturave që emeton kompania. Përsa i përket investimeve tjera në infrastruktur, sfida jon ka qënë dhe vazhdo në mbetet transformimi i rjetit dhe të kthejmë në një rjet më modern. Kompania përgatiti strategjin e investimeve në infrastruktur dhe u fokusua si hapi parë investimeve në zonat më të populluara dhe në zonat përreth tyre si që ishte qytetit Tiranës, i Durësit, i Vlorës, Elbasanit, Shkodrës, sepse aty kishim konsumin më të madh dhe aty kishim nivelin më të madh të humbjeve që zënin peshë në humbjen totale të kompanisë. Që në 6 mujorin e parë, u filluan investimet në Paskuqan, në Kamës, në Spital, Knet, Babru, ku vendin aty është shtyllave të drunjta, të shtrëmbura që kishin vite apo telave që vareshin, u zëvendësua me pajisje moderne, me kabull ABC si pas gjithë standarteve europiane. Vetëm në vitin e partë të reformës, në vitin 2015, në sistemin e shpërndarjes u investuan 50 milion dolar si kur ndë njëherë për saj përket investime në këtë sistem. Pastaj në vitin e dytë, kompania filloj të zjeroj gamën e investime duke hedhur syt edhe në sektorët strategjik të zhvillimit të vendit, si që ishte sektori turizmi. I gjithë bregdeti shqiptarë, nga Shkodra, Velipoja, Shëngjini, plajit Durësit, Golemi, Vlora, Bregdeti, Saranda, njohën investimet që nuk kishin parë për i më shumë se 50 vjetësh. Kemi ndërtuar në stacion të ri në Orikum, në stacion të ri në Himar, në stacion të ri në Palas, fuqizim dhe rrjet të ri 20 kV në Golem, në stacion të ri në Lezh, në stacion të ri në Durrës, transformimi gjithë rrjetit 20 kV, në stacion i ri në Gjirokastër, dhe po të vazhdoj kështu, nuk do të mbaroj sepse nuk ka vend në gjithë hartën e Shqipërisë ku nuk kanë prekur
nga investimet e sistemit të shpërndarjes të energjisë. Kompania në këto 8 vjet ka investuar 440 milion dollar, të cilat po t'i zbërthejmë janë 2105 gabina të reja, 1112 kilometra linjë të tensionit të mesëm 20 kV, 3150 kilometra tensionit të ulët ABC, 480.000 baca, janë ndërtuar 9 stacione në stacione të reja, janë rinovuar nga fillimi 17 në stacione të tjerë, dhe janë ndërtuar 17 linja të tensionit 35 kV. Përfitues të gjithë këtyre investime janë 1.5 milion banorë, pra pothuajse të tërë vendin. Aktualisht në vitin 2021 ku jemi, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike ka në proces investime me vlerën 35 milion dollar dhe është në proces për investime të tjera po me këtë vlerë në 6 muajin e dytë të këtij viti. Të gjitha këto investime shërbejnë për rritjen e kapaciteteve të furnizimit dhe përfaqësimin e performancës sigurimit me energji elektrike. Në 4 vitet e ardhshme, operatori i shpërndarjes energjisë elektrike do të verë në zbatim disa projekte madhore strategjike, duke nisur me ndërtimin e në stacioneve të reja, transformimin dhe fuqizimin e disa të tjera. Vlen përmendet në stacioni i Durrësit, në stacioni i ri që do ndërtohet në Shëngjin, dy në stacione në Shkodër, në stacioni Belipojës, në stacioni Fushkrujës, në stacioni Pogradecit, i Palasës në Llogara, por jo vetëm ndërtimin në stacioneve, do të kemi edhe shtrirjen e rrjeteve të reja 20 kV në qytetin e Orikum Himarës, i cili do të filloj muajnë që vjen, në këtë muaj ka filluar në zonën e Himarë, Palasë, Qeparo, Dërmi, në Pogradec, Shkodër, Elbasan, Durrës dhe kudo. Por vëmendja e kompanisë nuk ka qenë vetëm në investimet përsa i takon investime në rrjetin e shpërndarjes, në infrastrukturën e rrjetit shpërndarjes. Gjithashtu, kompania ka kushtuar një vëmendje edhe investime në teknologjinë smart. Kësaj i ka shërbyer si hap të parë implementimi i platformës SCADA, që e kemi implementuar në dispeçerinë qendrore në Tiranë, për 5 stacione të mëdha të qytetit të Tiranës dhe në më shumë se 100 gabina në Tiranë, Durrës dhe Vlorë. Me anë të platformës SCADA ne monitorojmë online, telekomandojmë online në stacionet dhe të kabinet elektrike, duke mundësuar një monitorim më të mirë të ngarkesave, evitimin e defekteve, duke ulur numrin e defekteve, ruajtjen e gjatësisë së pajisjeve dhe shkurtojmë në një kohë shumë rekord kohën e riparimit defekteve. Në 6 muajin e dytë ne do të zgjerojmë platformën SCADA në gjithë në stacionet e qarku Durrës dhe Tiranë dhe do të fillojmë implementimin në 60 gabina të reja në qytetin e Shkodrës, pod platformën SCADA, dhe rreth 150 gabina të reja në qytetin e Tiranës. Hap tjetër i rëndësishëm përsa i përket teknologjisë smart që ne kemi filluar të investojmë, është ajo që ne fillojmë pikërisht këtë muaj, faza e dytë e implementimit të 10.000 macave smart. Pasi përfunduam sukses fazën e parë pilote implementimit të instalimit të 10.000 macave smart në zonën në subjektet private, pra bizneset private në autostradën Durrës Vlorë. Tani, këtë muaj ne fillojmë implementimin e 10.000 macave të tjerë në subjektet private dhe biznes në të gjithë vendin. Është një gjë që nuk parashikohet që para 7 vitesh ne ta kishim realizuar, sepse ne kishim ende një rrjet të amortizuar, kishim subjekte me ato macat e teknologjisë vjetër, sot ne i kemi bërë realitet gjitha këto. Të gjitha këto investime përkthehen në një përmisim të cilësisë së shërbimit, një përmisim të performancës së furnizimit ndaj abonentëve. Dhe për këtë flasin qartë tre shifra. 1. Numri i ndërprerjeve të energjisë elektrike është përmirësuar me 36%. Kozgjatja e riparimit të defekteve është ulur me 43% dhe numri i konsumatorëve të prekur dhe kozgjatja pa energji është ulur me 53%. Me 1 janar të vitit 2018 ne implementuam liberalizimin e furnizimit me energji elektrike të subjekteve dhe biznes të cilët ishin lidhur në rrjetin 35 kV. Sot janë 74 biznese të cilat furnizohen nga tregu i lirë dhe ofertues të kësaj energjie janë mbi 10 kompani private, nga 1 ose 2 që ishte para 8 vitesh. Operatori i shpërndarjes energjisë elektrike, së bashku me operatorin e sistemit transmetimit, kanë përfunduar të tëra investimet në sistemin e matjes,
për të filluar në fazë, për të kaluar në fazën e dytë të liberalizimit, e cila fillon me datën 1 korrik, të 7000 subjekteve të tjera biznes, të cilët janë të lidhura në sistemin në rrjetin 20, 10 dhe 6 kilovolt. E fundit, për jo e fundit për nga rëndësia, që ka pasur në fokus kompania, është ofrimi i shërbimeve dhe lehtësimit të shërbimeve për bizneset, subjektet bizneset. Dhe për këtë më mirë se kushdo mund të referohemi raportit të Bankës Botërore Doing Business. Në vitin 2013, një subjekt privat për të lidhur energji dhe për të furnizuar me energji duhet ndiqte një sër procedurash të cilat shoqërohen dhe me një nivel të lartë të shpenzimeve. Ne sot nga 180 ditë që dohesh në vitin 2013 për një subjekt të lidhte energjinë, sot ne kemi shkurtuar procedurat nga më shumë se 10 në 4 dhe koha e lidhjes me energjinë është 49 ditë. Ne kemi një përmirësim në klasifikim e Doing Business. Nga një vend 154, kemi ka përcyer 100 vende. Këto shifra, vërtet janë shifra impresionuese dhe mund të vazhdoj gjatë dhe gjatë, sepse të tilla pafundme janë investime dhe rezultatet pozitive që kemi arritur. Por ajo që është më e rëndësishme dhe nuk duhet të harrojmë, janë më të rëndësishme investimet dhe rezultatet që duhet të arrim në 4 vjeçarin e ardhshëm. Faleminderit. Para 2 muajsh takova inxhinier Toninin. Tonini ka filluar jetën e tij profesionale në montimin e turbinave gjatë ndërtimit të hidrocentralit dhe tani rreth 70 vjeç në pension po na ndihmon për zëvendësimin e tyre. Ai ishte shumë i kënaqur që po përmbyllte jetën e vet profesionale me zëvendësimin e turbinave, proces që ndodh për herë të parë që nga ndërtimi i hidrocentralit. Këto janë ngjarje që ndodhin një herë gjatë jetës së një njeriu, por dhe gjatë jetës së një hidrocentrali. Kjo është ajo që kemi bërë këto 8 vite. Kemi investuar rreth 200 milion euro në rinovime teknologjike në prodhimin dhe në portat e shkarkimit të digave. Hidrocentralet e vaut të Dejës, Kaskadës së Drinit, prodhojnë sot 70% të energjisë të vendit. Çdo orë që ato nuk prodhojnë, apo kanë defekt, energjia duhet importuar me kostët lartë. Investimet kanë bërë të mundur të garantojnë një prodhim të energjisë pastër e me kostët lirë. Jemi përqendruar në projekte të reja. Skavica është investimi më strategjik që Shqipëria po bën në energji. Është investim madhor i cili do të rrisë prodhimin e energjisë në Kaskat me 20%. Investimi i cili do të jap kontribut të rëndësishëm në reduktimin e përmbytjeve në zonën e Shkodrës, investim që do ta bëjë Shqipërinë një lojtar të rëndësishëm në tregun rajonal të energjisë. Si pjesë e strategjisë së qeverisë për diversifikimin e prodhimit të energjisë, po investojmë edhe në energjinë diellore. Këtë vit investojmë 20 milion euro vetëm nga kesh në parqet fotovoltaike në vaun e Dejës, diçka e pamenduar për gjendjen e sektorit disa vite më parë. Këto investime janë një mundësi e re për zhvillimin e teknologjisë. Këto investime hapin vende të pune për punësim të trinjve në ekonomi e gjelbër të së ardhmes. Korporata elektroenergjetike është ndër kompanitë më të mëdha publike në Shqipëri dhe më e madhja në veri të Shqipërisë. Për herë të parë, korporata po i kthen syt nga komunitetet, të cilat i kanë dhënë energji të gjithë Shqipërisë për më shumë se 4 dekada. Po punojmë në fushën e mjedisit, infrastrukturës, zhvillimit të turizmit, si dhe këtë sezon me buxhetin e keshit fillon ndërtimi i rrugës së vaut të Dejës Komën, aq e kërkuar nga banorët, por dhe me mira turistë që vizitojnë Alpet tona. Po këtë vit do fillojmë ndërtimin e infrastrukturës lundruese në vaun e Dejës. Po ashtu edhe në Komën, Muzeun Shqiptar të Energjetikës, Muzeun Kombëtar në Komën, që do ta kthejë të gjithë zonën në një pol të ri të zhvillimit të turizmit, të një lloj tjetër në Shqipëri, të një lloj turizmi që është i veçantë, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan. Këto projekte që janë në punë në sipër dhe ato që fillojnë të jenë janë nisma që sjellin zhvillimin ekonomik edhe vendet e punës më të mira në gjithë vendin. Mandati i tretë është mundësia për jetësimin e tyre. E ndjetë nevojshme sot që të ndaj me ju si pjesë e ekipit Shkodrës një nga momentet më të vështira, por dhe më të suksesshme do të thoja, të menaxhimit të kaskadës dhe të prurjeve ekstreme të ndodhura gjatë muajit janar. Ndjehem krenar për atë që arritëm të bëjmë në kushtet kur prurjet vjetore kanë qenë maksimale që nga viti 1963.
gati 2 herë më shumë se viti 2010. Të menaxhonim me kujdesin më të madh dhe me përgjegjësinë më të madhe për të mos bërë asnjë dëm në pjesën e në ulësirën e Shkodrës në ditët gjatë gjithë periudhës së janarit dhe fillimit të shkurtit. E them këtë sepse për dëshmuar që kemi arritur të menaxhojmë një sasi prurjesh historike me një kujdes të veçantë, me një ndjeshmëri të lartë për pjesën e gjithë nën Shkodrës. Kemi qenë në kontakt ditën dhe natën nga fshatari fundor në Obot apo në Dajç për të parë që mos të hyjë asnjë pikë ujë në shtëpitë e tyre. Sigurisht dëmet kanë pasur për sa i përket bujqësisë dhe lektorisë, ndopak, por kur nuk u bë mundur të lëviznin njerëzit dhe të evadoheshin. Kjo ka qenë qëllimi ynë gjatë asaj kohe, e ndjej të nevojshme ta them këtë dhe në respektin e punës së bërë nga gjithë keshi, punesët e keshit dhe bashkëpunimin që kemi pasur dhe me institucionet e tjera për të bërë të mundur reduktimin dhe minimizimin e dëmeve dhe problemeve të Shkodrës gjatë këtyre prurjeve ekstremeve të muajve të fundit. Por zgjidhja përfundimtare do të jetë Skavica. Ajo do të jetë që të japi fund një herë përgjithmonë ankthit të pjesës së Shkodrës, së nën Shkodrës, ankthit shumë vjeçar të banorëve të saj dhe unë jam i kënaqur sot në këtë prezantim që paraqitëm dhe projektin e Skavicës që tashmë nuk është vetëm një projekt, por është një projekt i filluar. Dhe për këtë ndjehem krenar që ai filloi gjatë këtij mandati dhe do të vazhdojë mandatin tjetër. Në vitin 2013 trashëguam një situatë më shumë se tragjike në sektorin e ujësjellës kanalizimeve, ku pavarësisht se mbi 2 miliard euro ishin investuar në 20 vite, vetëm një qytet, vetëm qyteti Korçës kishte mundur, fal edhe bashkëpunimit me Bankën Gjermane për Zhvillim, të garantonte furnizim me 24 orë ujë. Ndërkohë, të gjitha zonat e tjera, zona urbane dhe rurale, nga Malësia e Madhe në Konispol, vazhdonin të trashgonin rjetë krejtësisht amortizuara të investuara në vitet e largëta 60-70. Rjetët amortizuara që jo vetëm pamundsonin furnizimin me ujë të popullatës, por edhe për shkak të dimensionimit të ndryshëm në atë kohë, nuk i përgjigjeshin nevojave reale. Rjetët amortizuara që shkaktonin humbje të mëdha në rjetë, rritnin ndjeshëm nivelin e ujit pa të ardhurë, dhe rritnin po ashtu artificialisht koston e energjisë elektrike në procesin e prodhimit të ujit, duke bërë që mbi 95% e ndërmarjeve të ishin ndërmarje pothuajse krejtësisht falimentuara. Por vetëm kaq nuk mjafton. Ne nuk se nuk trashëguam vetëm rjetet të investuara apo të rinovuara, ne nuk trashëguam as projekte të detajuara inxhinierike, të cilat do të kishin qenë një ndihmë shumë e madhe për të filluar zbatimin. Na u desh gjatë këtyre viteve të bëjmë një punë më shumë se voluminoze. Janë mbi 320 projekte të detajuara, inxhinierike, të miratuara, të cilat kanë filluar zbatimin. Vetëm në 3-vjeçarin e fundit janë mbi 200 kantiere në nivel kombëtar, të cilat do të mundsojnë që kryesisht brenda vitit 2021 ne të garantojmë furnizim 24 orë me ujë për 55 zona urbane, 54 zona urbane më shumë se vitit 2013, ku trashëguan vetëm një të tillë, dhe mbi 300 zona rurale. Mesatarja ditore në zonat urbane kryesisht e furnizimit me ujë në vitin 2013 ishte vetëm 12 orë në ditë, ndërkohë që në përfundim të këtyre kantiereve, kjo mesatare e furnizimit me ujë do të jetë mesatarisht 21-22 orë në ditë. Në 20 vite u arrit të shtrohet vetëm 40 kilometra rjet që garantonte furnizim 24 orë me ujë. Ndërkohë, në vetëm 3 vitet e fundit ne mundëm të shtrojmë plot 8700 kilometra rjet të ri ujësjellësi. Sigurisht përveç rjeteve të rinovuara si në sektorin e ujit ashtu dhe në atë të kanalizimeve, ishin me mira banorë të cilëve ky shërbim jetik nuk u ofroi fare. Brënda vitit 2021, do t'jen të paktën 30% më shumë abonent,
të cilve për herë të parë ky shërbim jetik do t'ju ofrohet, shërbimi furnizimit me ujë, siç do të jenë të paktën edhe 40% më shumë abonent, të cilve do t'ju mundësohet aksesi në rrjetin e kanalizimeve. Por ne nuk jemi ndalur vetëm në investimet e ujësjellësit apo kanalizimeve. Gjithashtu, përgjatë këtyre viteve, kemi investuar në ndërtimin e 7 impianteve të reja të trajtimit, kryesisht në zonën bregdetare, duke dhënë një ndihmë në atë sektor aq të domosdoshëm për zhvillimin ekonomik të vendit, siç është sektori i turizmit. Por çfarë do të bëjmë ne 4 vjeçarin e ardhshëm? A do të ndalemi këtu? Sigurisht që jo. Sfida jonë primare është që brenda vitit 2024 të përmbyllim dhe të garantojmë furnizim me 24 orë ujë për 9 zonat kryesore urbane. Ne tashmë kemi filluar dhe po investojmë fort në Tiranë, në Durrës, në Elbasan, në Vlorë. Kemi përmbyllur të gjitha marrëveshjet e financimit me partnerët tanë dhe presim që brenda vitit 2021 këto investime të fillojnë duke garantuar në një kohë të shpejtë dhe të shkurtër furnizimin e qendrave tona kryesore urbane për herë të parë me 24 orë ujë. Sigurisht nuk do ndalemi vetëm këtu. Ne tashmë kemi përfunduar hartimin dhe miratimin e të gjitha projekteve sa i përket rinovimit të rrjeteve të ujësjellësit dhe kanalizimeve në të gjithë vijën bregdetare. Një pjesë prej tyre kemi filluar nga zbatimi dhe synojmë që brenda këtij mandati e gjithë vija bregdetare të ketë akses në ujë 24 orë dhe sigurisht një rrjet tërësisht të rinovuar të kanalizimeve. Por përgjatë këtyre 4 viteve, fokusi jonë nuk do të jenë vetëm investimet. Ne gjithashtu do të ndërmarrim një reformë të thellë, strukturore dhe organizative sa i përket ndërmarrjeve të ujësjellës kanalizimeve në nivel kombëtar, ndërmarrje që ofrojnë të shërbim jetik për qytetarët. Ne sot kemi 58 ndërmarrje në nivel kombëtar, por shumica prej tyre janë jo rentabël dhe kanë nga ato ndërmarrje që edhe nëse do të operoni në kushte optimale, do ta kishin të pamundur të ishin ndërmarrje rentabël për shkak të numrit të vogël të klientelës të cilëve ju shërbejnë. Ne këto ndërmarrje do t'i agregojmë, do t'i bashkojmë për të marrë më të mirën dhe për të gjeneruar të gjitha benefitet që rrjedhin nga ekonomia e shkallës. Gjithashtu, në nivel kombëtar, ne kemi filluar dhe do t'a thellojmë një proces certifikimi të stafeve të këtyre ndërmarrjeve. Stafe do të trajnohen, do të testohen dhe do të certifikohen në mënyrë që më të mirët dhe më profesionistët të vazhdojnë të ofrojnë shërbimin e tyre në këtë sektor. Unë jam i bindur që ky mandat është mandati fundit që ne do të diskutojmë nevojën për investime në sektorin e ujit kryesisht. Pasi brenda këtij mandati, ne jo vetëm do të garantojmë furnizimin me 24 orë ujë në të gjitha zonat urbane, por gjithashtu në mbi 1000 zona rurale. Faleminderit.